Një ngjarje tragjike ka ndodhur në Kodër Reshen ku motër e vëllao u ekzekutuan me armë zjarri në oborin e banesës së tyre. Dyshohet që autori i kësaj ngjarjeje të rëndëshish bashkëshorti i Esmeralda Filopatit, i cili pas krimit është larguar nga vendi i ngjarjes. Rena dhe FNS e Shkodrës janë në kërkim të autorit të dyshuar Fatmir Kolecaj, vëllai i Vledison Filopati, 34 vjeç, i cili mbeti i vrarë në oborin e shtëpisë. Kishte ardhur nga Italia disa ditë më parë. Dyshohet se ngjarja ka ndodhur për konflikte familjare nga prishja e martesës së Esmeraldës 36 vjeç me ish bashkëshortin e saj me të cilin ka tre fëmijë. Policia njofton se e pasi ka lënë të vdekur në vend motër e vëlla, autori nga fshati Zejme në Lezh, ish bashkëshorti i 36 vjeçares, është larguar me njërë nga vendngjarja. Policia po krezonon për të bërë të mundur kapjen dhe arrestimin e autorit. Burimet e Than News 24 se Esmeralda Filopati ishte divorcuar me vendim gjykate nga Fatmiri dhe ajo kishte kujdestarin e fëmive. Mësohet se Fatmiri kishte qenë në burg pikërisht për dhunë në familje, pasi ish gruaja e kishte denoncuar. Si pas raportimeve, Fatmiri ka shkuar i armatosur në banesën e familjes Filopati, ku qëndron të Esmeralda dhe tre fëmijet. Filimisht nga banesa ka dal Vledisoni, i cili së pari u konfliktua verbalisht me Fatmirin, më pas kuj fundit e qëlloj për vdekje. Mësohet se pas të shtënave ka dal nga Banesa Esmeralda, e cila mbeti edhe ajo e vdekur nga të shtënat e armës. Pas krimit, autori është larguar në drejtim të paditur. Reparti Renea dhe Fënëshe e Shkodrës po bujnë kreje të zonës në fshatrat përreth. Fatmir Koleca i paracet rezik shmërit e lartë pasi është i armatosur, ndërsa grupi i gatshëm do dhe të në teren për prangosjen e ti.